jo mërzit pak se fillimi luftës, ku po të qef me vazhdu luftën, halo, me vronaj shumë. Narkoz nuk kishte ku luftë. Narkoz nuk kishte. Edhe me short hekret, dy vete mojshin krohen, dy e ngreshin atë shorën, edhe gjatë shorët, të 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 një unë, ma ka të dhamë, thashtë, pësoj mërkoja një unë, në këpote, që apë më pyta o ka të dhamë. Kishe vedije? Po, po, me plët vedije, pa më hubë vedija, heq, absolutisht. Kishe dhimbje? Pa, kishte dhimbje, po ishte, ishte në shëtorën edhe, më shoj. Hajë, se di sasa, masi u kry operacioni jem, erdhën do tjerë shplagu njoni ka pak gojve, kështu, edhe gjatë intervenimit me, vej, janë i se piskat kërkoj, thosh, shokimur që po piskat, a me zartë kanë prun lufta? Shële gojnë se pitra në tjerë. Sa zgjati... Operacioni? Po i themi operacion që është prerje dorës mënyrën ma klasike të mundshme. Po, ma klasike, sigurisht është ma klasike, se në kohë lufte, në kushtet qëfarë kemi qenë, na, o kry shumë mirë. Ashtu mendoj, o kry shumë mirë, fatë baratësisht edhe kam qenë asë një lejo pezmatimi s'ka pas heqë. Ishtë nosh kam qenë, kepja ato, o kry, tash me sa u zgati, ku, sa zgati. Me ku nuk e di sa ka zgatë, nuk e di, pra frashesht tash sa ka zgatë, nuk e di, ndoshta ata mjek mundën me ditë, po. Ndoshta, me gjitha duket që si, kur jeni një razë pështirë duket ku e gjatë, po, për deri sa me që kemi të bëjmë me një sharë dore. Jo, nuk shkon, se dia ka gjatë nështë atë gjysë orë ose një orës, besoj që ka gjatë më shumë. Unë kam dëgju, pra se të kalujem të utje, kam dëgju që kanë pas disa mjete, po në rasin konkret s'kanë pas narkoz. Jo, s'kanë pas, nuk kanë pas. Narkoz nuk ka pas. Narkoz nuk ka pas, për cilat fillimisht thuhet që ju më dikon prej doktorëve të lufte, si keni sjell disa mjete, si kur për fatë. Po, une me batën të arsyllën i kemi pagu dikur një 10.000 marka Gjermone për mjetë të spitalit të rëzniqet, i kemi marrë në pej, edhe ja u kemi dërgu atë në spital. Me batën të arsyllën, me adem qekën, edhe tani erdi kua që hynë shërbim për mu. Dishka për aty në mjetëve. Të këthemi pak, s'pokaloj edhe diçka, pasi u kry operacioni, pasi e morët vetën. Pasi u kry operacioni, si u ndit, më falë për kërkoj ndjes, po du më të pytë kështu shumë, me që jeni kështu taman i fort, si njëri i fort. Nuk e ndiva vetën keq, qatë shumë, si kështu shumë tjetë ashtë i luft, ishte ko lufte. Infuzionin e mërë, sa erë koha me ngjesit të ishin buk, unë edhe tash qik shawar për Shqipni e për rrugë edhe unë, tash mëra bënë më ngërën e thira njërën në pimotra, se dhja e lirionin a timena, tash a guzej më ngërë buk, tha mu në shra, tash pësysh të mëj. Infuzionin e ndorë, edhe tja kom gra, a ka pat gullash, a pasol, ku e bjonë? Jo më ku më ngërë mirë, jo më ngërë, tja më shtraje. Erdhë vlavë jam me më vizitu, se kishë në gju, edhe tash ati vlavë për interesan ma shumë, kushtë thire ti më shku në vitë frontit. Se qatë nati shahar për luft, kishtë luftarë balë, pëse ti më shku, me njëherë erdhe pej, front, pej rrugë edhe me njëherë në front. Ati, ishë kurështarë me zbulu kush më thiri mu, se pëse e ke thirë kishë. Dhe është ti, më shëllë e guajen, kush më ka thiru, nuk është më rënë si ja e punë. Unë ka morë me liftu këto dhe. Po ditë e para, do të thonë, po flasë për ditën e para. Ditët e para, po flasë të... Nesër me në karë, nëna Ajshë më ka vizitu. Nëna Ajshë, nëna Isov Gërvalës. Të nesër me në karë, nëna Ajshë më ka vizitu. Sepse dëgjoj e jo, dhe ju ka njohë si vëmëtar? Të njohër, si familjen Gërvalë e kemi vizitu gjdo herë. Dhe... Binak nane ku më di që, ka herë ja ke nisti më marrë me këto punë. A ka pas si moment zhgënimja, thymje, pas operacionit dhe ditëve të para dhe si ishte ndjesia, pa një gjymtyrë? Ja, ja, absolutisht heq. Sepse ashtu si që pash ma herët ju e keni një pjesë të lartë këputën. Jo, mërzit pak që fillimi luftës, ku po të qef me vazhdu luftën, halo, me vronaj shumë. Të këthemi, duke qenë që keni vërimtari jërzakonisht të madhe, po e kësha atë pa mundur të kaloj, pa unal, pa u fokusu pikërisht në sakrificën të jërzakonshme të uajnë. Vërimtaria juaj fillon qysh herët, ashtu si që më kanë thonë bashkëvërimtarë tuaj. Kur ka fillu? Diku me
Fillimisht 81-shin. 80-81. Cili ka qenë aktiviteti? Me demonstratat e 81-shit, ishte pranvera e madhe e 81-shit. Unë dite ajo atmosferë, mas I shpërthin demonstratat e 11 marsit, kam qenë pjesë martë, 11 marsit, me 26, me 1 prillë, me 2 prillë, gjitha kom marë pjesë në demonstratat. Në Prishtinë, ju si student? Po, student.